Zotit drejtues i seancës, zonjë dhe zotëri deputet. Po dua të ilustroj pak pse e ndërmorëm këtë nisë, duke nisur në fakt nga pjesa përmbyllëse e diskutimit të deputetit parafolës. Ky projekt ligj është i domosdoshëm, që do të thotë të paktën, ligji 2009-ës, mas 5-6 vitesh zbatim, rezulton që është i paplot. Unë jam ministër dhe kam për detyrë të shikoj përpara. Nëse doni të ndalemi si ka qenë ai projekt ligj, atëherë por i marr fjalët e një deputeti të opozitës. Sot mjekët janë ulët kryq. Po është e vërtet. I ka lënë ligji i 30 marsi 2009 në ulët kryq mjekët. Sepse tekstualisht ka thënë, punësimi, privilegjet ose kontratat në institucionet shëndetësore përfundojnë, pra përfundojnë nëse stafi profesionist nuk i nënshtrohet procesit edukimit të vazhdim. Pra çfarë thatë ju para 6 vjetësh? Pas për edukim vazhdim, të përfundojnë kontrata punës. Jo vetëm që ishte mas ekstreme, po si që ishte ligji, nuk i latë mundësi mjekve si mund të rifuten. Pra edhe nëse nuk i bën kreditë dhe nevojshme, e përfundon kontratën, si eri merë të drejtën. Pra nda janë në vëdhkryqë. Janë është e vërtet që janë në vëdhkryqë, po sepse kjo ka qënë vizioni juaj në 2009. Fatë që sot nuk kam mjek specialist, është e vërtet, në mungojnë 298 mjek specialist në spitalet tona jashtë Tirane, sepse ju për 4 vjet i blokua specializimet. Kjo është realiteti. Të paktën, unë ju mirë kuptoj se si opozit keni gjithë të drejtën e Zotit, kërkoni maksimalisht nga qeveria e radhës, nga ministri e radhës, po me shqiptare duhet jemi transparent. Sot u tha që ministri vendos vetë, bën qa doj vetë, po se që thot ligji 2009-ës? Ministria e Shëndetësisë krijon programet e durueshme për edukimin e vazhdim profesional. Kaq, si vazhdon zbatohet, si pas urdhit ministrit radhës. Këtë po korrigjojmë. Po të shikoni projektin, po themi që nuk është më ministri, po është ministria, dhe gjithë procedurat bëhen me kritere që i miraton Këshilli i Ministrave. Pra një sër mirë gjërash, edhe me ligj, nuk po ja kërkojmë t'i hapim ministrit radhës, po i ngrejmë në nivelin e Këshillit të Ministrave. Dhe pa dyshim, edhe si kur të kishim mjek me bollok, nuk do t'ishte normale që kusht nuk plotëson një cikl edukimi vazhdim, ta përfundoj kontratën. E ndërpret dhe jepet mundësia të rifutet. Duke bërë dhe dy dallime, kush nuk ka marrë asnjë kredit dhe kush ka bërë përpjekje, por që i ka patur të pamjaftueshme për të arritur në numrin maksimal të kreditëve të caktuara për atë ciklin edukimi. Fat që nuk ka patur fonde për edukim vazhdim në shpitalet publike, e vërtet është, po në 60 muaj cikli, 13 muaj është qeveria jonë detyrë. Tregojni shqiptarve dhe mjekëve shqiptar që edhe ju për 37 muaj nuk i dhatë asnjë lek, edhe pse kishit një mandat plot. Thatë që testimet janë palishme. Testimi infermierëve u konfirmua nga gjykata që ishte i lishëm. Dhe këto janë fakte. Ky është realitet. Prandaj është e domosdoshme që në këtë projekt të plotësojmë kuadrin, që dhe ministri, kushdo qoftë ai, të mos e ketë të pa kufizuar mënyrën si e ndërton programin e radhës, bordi të ketë bazë ligjore si funksionon, i gjithë procesi akreditimit dhe certifikimit ketë bazë ligjore, dhe sigurisht i japi mundësive atyre që kur nuk i plotësojnë, të rifuten. Dhe, gjithashtu, të jemi të vetëdijshëm që duhet ta zbatojmë në mënyrë uniforme, qoftë në institucionet publike, qoftë në institucionet private. Shëndetësore, nuk dua zgjatë më shumë, por dua të falenderoj diskutimet aktive që u bën Komisionit të Shëndetësisë, të cilët i sollën edhe një përmirësim të mëtejshëm projekt që vjen sot për votim. Faleminderit.